Dikush në këtë episod të ri është në një studio plot, në një studio që është fiks ashtu si unë e dua. Një regjisore, një aktor që ka luajtur dramën, komedin, ndërsa regjisoria ka bërë edhe filmin horror. E imagjinoni dot çfarë çifti kam unë përballë, është Suela Bako, e super kaçurela, Romir Zalla, ka premisa për kaçurela. Është kaçurelës. Je i mirëfill kaçurelës? Kanë filluar të më thrasin kaçurelës edhe në të kohë të fundit. Referuar pjesës këtu? Jo, referuar pjesës së mbrapa, që është bërë si luftëtari i lirisë, po edhe unë jam pjesë e klubit. Kaçurelës jam, po pjesë e klubit. Gëzohem shumë që u kam në studio. Faleminderit shumë edhe për prezantimin. Jam e privilegjuar. Si keni raportet me kamerën ju të dy? Ka raste që e dua kamerën shumë. Ka raste që me do kamera më shumë se që dua. Mua kam përshtypjen më është kthyer në një gjë natyrale, nuk është se kam një ndjesi të veçantë. U bë vite që unë dal para kamerës, që nuk më shqetëson. Ja t'ju them një gjë të keqe edhe të poshtër, në mënyrë konfidenciale për të dy, unë se dua fare kamerën. Seriozisht e ke? Hiç fare. Sa po vi nga një transmetimi ngrohtë fantastik i radios që s'do e ndroja me asgjë tjetër. Do e ndroja me stand-upet e tua dhe me filmat e Suelës. Mua më ndodhe kundërta. Unë emocionohem përpara mikrofonit. Vërtet? Dhe në studiot e radios, aq rrallë sa që kam qenë, më ka kaluar pështyma. Do ta kemi këtë ndjesi ndoshta në një moment tjetër? Jo, mos më merr, lutem në radio sepse më zë kolla. Domethënë nuk e di pse po unë përpara mikrofonit. Kam përshtypjen që ka një histori kjo pse ti emocionohesh nga radio, sepse vjen nga një eksperiencë radiofonike e hershme. E thash që jeni të martuar për vitesh, keni 2 fëmijë, kështu gjërash, domethënë ja dini njëri tjetrit të gjitha gjërat? Këtë ma ka thënë në vitet e para kur ishim martuar. Ja kam shpjeguar si një nga eksperiencat e mia, në fakt ka qenë eksperiencë unike. Ke punuar në radio, Romir? Radio Tiranë kam punuar. Unë kam qenë fëmijë kur unë aktivizohesha në programet për fëmijë të Radio Tiranës. Flitet për vitet fundi viteve mesi viteve 80. Edhe të erdhi imazhi një paste të ëmbël edhe ishe këtu? Nuk e di pra se ja tash që po më ngacmon Suelas, edhe unë nuk arrita ta bëj lidhjen dhe ta kuptoj se pse unë kam këtë lloj ndjesie kaq i mikrofonit, tu qenë se kam pas një eksperiencë të hershme me të, por vërtet krahasimisht të themi me kamerat, mikrofoni më jep më shumë emocion. Që ta mbaroj edhe unë lidhje me kamerat. Që ta rregullojmë atë që ta Romiri për mikrofonin? Jo, është okej. Me kamerat unë kam një raport tjetër sepse kam punuar për shumë vite pas kamerave. Kam punuar për shumë vite si regjisore në televizion edhe raportin me kamerën, më thënë drejtën, e lidh direkte me kufjet dhe lidh direkte me operatorët, me të cilët shumë shpesh edhe jam sherrosur, edhe u kam shprehur falënderimin dhe mirënjohjen time, edhe i kam dashur shumë, edhe është një raport tjetër, është një filtr ndërmjet. Tani që u bëm ca kohë që më është dashur për punën, prej punës, si dalë edhe përpara kamerës, them që është okej. Më duket thjesht si një partner, asgjë më shumë. Atëherë le ta marrim si një media sportive sikurse është Gazeta Shqiptare online. Nisim nga puna. Të 3 bashkë. Okej, unë nuk i kam marrë. Janë ca pyetje që juve do t'ja drejtoni njëri tjetrit. Me transparencë mund t'i zgjidhni si të doni. Nisim nga Suela, nisim me hile, Romir. Si gjëra, çfarë? Ja, pra. Pra është me të zgjedhur, Le ta dëgjojmë Suelën se çfarë pyetje ka. Një pyetje për spektatorin që nuk di të trokas. Do ta bëj unë këtë pyetje? Patjetër, mundesh t'ja bësh, jo, mundesh t'ja bësh spektatorit direkt, atij spektatori që është këtu. Gjithkohës. Po. Kamerat. Atëherë unë do ta lidh me shfaqjen time të fundit. 3 gratë dhe Misugi. 3 gratë dhe Misugi, në të cilën siç ndodh diçka përgjatë shfaqjes, në fakt publiku është shumë i përfshirë në shfaqje. Nuk kemi as dyshimin më të vogël për këtë. Por neve kemi parashikuar se 2 finale brenda shfaqjes, dhe fakti i kemi çoroditur ne me këto 2 finale, dhe publiku gjendet si i kapur gafile dhe nuk di atë duar trokas tani apo nuk është momenti. Kështu që unë do ta pyes spektatorin, dhe spektatori do përgjigjet, po? A do spektatorin e lodhur, të mërzitshëm? Ky nuk është spektatori i 3 grave, për këtë ju siguroj. Ati spektatorit e lodhur, dua t'i them, për çfarë arsye ke shkuar në teatr kur nuk ndjen asnjë arsye për të duar trokitur?
Romir, kujton do një episod me spektatorë që se kanë mendje në mësim? Unë kam rastisur me të drejtën. Kam shumë episode me spektatorë të cilët shumë radhë. Domethënë shumë episode ndoshta për mua, por është një fenomen i rrallë në fakt në teatr ku spektatori dialogon me ty. Pra ti je duke interpretuar dhe është një spektator i ulur atje në radhë të parë dhe ti jep muhabet, të pyet, kërkon përgjigje, ndërkohë që ti je duke bërë rolin. Një situatë e tillë mua më ka ndodhur, në fakt për së vërtetës nuk më ka ndodhur në. Kam pyetur për orën? Jo, më ka ndodhur për shembull një rast në Pogradec, kam qenë edhe në shfaqje. Edhe s'ka shumë, diçka rreth para 3 vitesh ose 4 vitesh ndoshta, që më tha mund të ma ndezësh pak cigaren. Dhe duhet të thënë që ka qenë monodram. Ka qenë monodram. Ishte monodram. S'kishte kusht jepte një çakmak. Okej, dhe unë ndaloj, në momentin thash, do të ta ndez unë, po të mbaroj shfaqjen dhe pastaj do të ndihmoj unë. Është fantastike situatë që të vjen plasësh. Dgjoj, po ta shofësh nga një këndvështrim, ky spektatori si thosh i involvuar në shfaqje, është një spektator i cili e shijon ai shumë dhe e beson ai shumë sa e konsideron veten si pjesë të shfaqjes edhe të konsideron dhe ty aktorin si partner. Po ta shofësh nga një anë. Po ta shofësh nga ana tjetër, mendoj se deri diku faj nëse do flasim për faj, nëse do ta konsiderojmë si problem, është mendoj i aktorit, është i shfaqjes. Nuk ka spektator i cili nuk kupton ose nuk ka lidhje me teatrin. Ai spektator që vjen të shohë një shfaqje, edhe sikur të mos jetë i predispozuar, edhe sikur ta kanë sjell me zor, edhe sikur të ketë ardhur për 1 milion arsye që s'kan të bëjnë me shfaqjen. Do rri aty dhe pik. Në momentin që shfaqja është s'po them shumë e mirë e jashtëzakonshme, po është tërheqëse për të, edhe spektatori më i pakdhëndur qëndron dhe e ndjek shfaqjen deri në fund. Për mos me thënë, dhe unë ngulmoj kjo që po them tash, e them shpesh, që nuk ka spektator se s'duhet përdor një fjalë të rëndë, nuk ka spektator të pakdhëndur. Spektatori është gjithmonë i zgjuar. Ajo që nuk shkon në të tilla raste është shfaqja. Nuk të keti problem me shfaqjen, diçka nuk shkon. Me qëra fjalë, edhe në këtë rast në Pogradec, për arsye që ndoshta zvaresh shumë prej meje, po pse jo dhe prej meje, fakti që shfaqjen e dham në sallën e kinemas së Pogradecit, sepse Pogradeci nuk ka teatr, dhe me kushtet të tmerrsisht të këqija, domethënë vetëm me 2 projektor, edhe ato duhet i mbante telat dikush, kështu që të rinte ndezur, edhe ku diun edhe 1 milion probleme të tjera. Në këtë lloj situate, në këtë lloj atmosfere ku shfaqja, magjia që ofron teatri nuk është e besueshme, normal që jo ai, po edhe shumë të tjerë aty mund të kishin të drejtën që të bënin muhabet me mua, sepse si thua, nuk u krijua kjo lloj marrëdhënie e shëndetshme që ka shfaqja, teatri me publikun. Kështu që në këtë sens ajo magjia që duhet të karakterizojnë. Pa diskutim. Në këtë sens unë ngul këmbë te kjo, që nuk ka spektator që i duhet bërë një pyetje e tillë, që po çdo ti në teatr. Ai që vjen në teatr bën shumë mirë dhe bëjnë mirë të vinë edhe më shpesh sepse një shfaqje teatri. Ti në mos në një shfaqje në një tjetër do e kesh një çakmak me vete. Gjithmonë. Unë që nga i moment unë baj çakmak me vete. Çdo lloj roli të kem, çdo lloj kostumi të kem, unë do ta gjej një vend dhe do ta fusi çakmak, po thoja që gjithmonë duhet që të keni parasysh një gjë. Një shfaqje teatri që ndodh atë natë që ndodh vetëm atë natë. Të nesme nuk ndodh më ajo magji. Dhe ai që qëlloi dhe e pa atë natë është fatlum, sepse shikon një gjë e cila nuk përsëritet më. Po mirë, me që jemi këtu, kalojmë pa të rreshur një fish. Shfaqja që po vën në skenë tani? Po, jam duke punuar me një shfaqje në pranë teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Sfari Vogli, me një eksperiencë unike, do thoja,
pak të mua nuk më ka ndodhur shpesh të punoj me aktor të huaj, po punoj me regjisor të huaj, po punoj me regjisore franceze, shfaqen Antigonat, janë, del premier në fillim të marsit, dhe shpresoj që do dalë një shfaqje e mirë. Është herë të them si qyshtek, sepse ne jemi proces. Atëherë le të shijojmë premierën e Romirit në mars. Kështu i bie Suela. Sigurisht. Sigurisht, po para se të shijojmë premierën e Romirit në mars, duhet të shijojmë 3 gratë dhe misuge. Shfaqjen e cila është këtë situash fundjavë, datë 22-23. Realisht në skenë ndodh ajo çka ndodh, çka është në skenar. Në jetën reale si bëhet me 3 gra Romir? 4, 5, 6. Shiko, nuk është ndjesi e keqe të kesh të bësh me shumë gra. Do të thoshte Romiri, misugi. U bile se unë do të thoja edhe që unë jam tip që në përgjithësi e dua femrën, e dua të bukurën, kam... Jo vetëm, edhe femra e do Romir. Nëse këtë është në Suela, ndoshta... E kam sinqerisht, është Romiri, atëherë, Romirit historikisht ka pasur shumë shoqe, po shumë shoqe. Edhe unë kam qenë një shoqe e Romirit, një nga shoqet e Romirit. Nuk e di se çpata që devijova rrugës, po është vërtet një shok shumë i mirë. Vërtet? Mirë. Nuk thot shpesh gjërat. Këtë e kam thënë kështu gjithmonë në çdo moment tjetër, domethënë është një shok i shkëlqyer. Romir, mund të tërheqësh një fish? Po, patjetër. Do të thënë, edhe njerë kjo funksionon që unë këtë pyetje t'ja bëj... Ja ta shohim se që shkruar, varet një pyetje për gjërat që i bën me kokën e vetë. Mund është t'i bësh një pyetje Suelës për të gjithë gjërat që Suela i bën me kokën e vetë. Një pyetje. Një pyetje. Pse i bën? Pyetja është pse i bën me kokën tënde gjithmonë gjërat. Një pyetje për gjërat që i bën me kokën e vetë. O gru. Kur do na lajmërosh pak më përpara për atë që do vendosësh të bësh me kokën tënde? Kjo nuk është ndonjë pyetje e re, se këtë ma bën gjithmonë. Gjithmonë kështu më pyet. Kur do më lajmërosh mua për këtë gjë? Për cilën nga gjërat tani, së fundmi? Po, për çdo gjë. Një nga këto që shpërtypet hiç të fundmi. Suela në fakt është nga ne të dy, nëse do të flisim me logjikën e çiftit, është ajo që ka gjithmonë iniciativën për e para për çdo gjë. Jo vetëm kuptimin profesional, jo vetëm për shfaqje, për ide. Edhe për të blerë bufe, tapete, karike. Për të organizuar... Nuk të kështë blerë asi tapete. Për të organizuar udhëtime, për të organizuar surpriza. Po kjo është gjë e mirë të udhëtimet, edhe të surprizat. Pa diskutim. Ato gjëra që s'të pëlqejnë, Romir. Që bën me kokën e vetë? Jo, nuk para bën nga ato gjëra. Jam silla mirë, zakonisht. S'bën kështu gabimesh. Jo. Erdhi koha për një fish, po, me zipres. Jo, për gjërat e tjera... Që janë? Për çfarë do lloj gjëje tjetër, përveç këtyre që të përmenda, ne e kemi si rregull në familje, jo vetëm unë me Suelën, por edhe me fëmijët, me vajzën dhe me djalin, me Kaltin dhe me Hermesin, që për çdo gjë ne diskutojmë fillimisht në familje dhe pastaj vendosim. Nuk vendos askush me kokën e vet. S'ke shans, Suela, kupton se po ta thot larg e larg. E kemi, s'kemi ç'bëjmë. Përpiqem unë ndonjëherë. E vendosur këtë rregull në familje. Ja, se ndryshon situata, se gjithmonë gjërat janë favorin tënd, Romir. Një pyetje për çdo çast tensioni përpara shfaqjeve. Një pyetje që doja bëje Romirit kur është i tensionuar para shfaqjes. Kur është ai i tensionuar? Unë kam një problem që unë para shfaqjes për mua nuk ekziston asnjë gjë. E ke ti tensioni, domethënë, jo Romiri. Sidomos në këtë shfaqje, mbase nga që kam edhe peshën kryesore, por në përgjithësi përpara shfaqjes... Si është ai momenti kur dritat fiken edhe gjithçka është e fokusuar tek juve? Unë jam jashtë skene, do thotë nuk e përftojmë atë skenën klasike ku dritat fiken. Është një pauzë vogël rreth 30 sekonda. Kemi provuar shumë tek shfaqja që kemi pasur një jetë me ty, që kemi pasur të dy bashkë, kemi qenë përsëri. U bë brenda 2 vjetësh u bë i dyti produksion teatror që jemi bashkë. Edhe atje ka qenë shumë e prekshme kjo. Këtë 30 sekundë që me dritat fikura dhe ne duhet të gjente në skenë dhe të qeshur dhe të lumtur se kështu fillonte. Ishte shumë okej, vetëm se ka një gjë, mbase nga që jam unë më ndërgjegjshme se ç'duhet,
dhe kam të tension për veten time, refuzoj në mënyrë kategorike të merrem me tensionin e Romirit sepse e mirë kuptoj, kështu që thjesht Romiri e ka ndryshe momentin e tij parashfaqjes, ulet, thjesht ulet, ndërkohë që unë duhet të bëj ecejake, shkoj e vi. Është në fakt shumë interesante kjo ndjesia që ka një aktor përpara shfaqjes. Ai tensioni. Okej, ja vëmë tension, edhe tension është në fakt. Në fakt tension është. Unë me thënë drejtën, dikur e kam pas në një formë shumë të çuditshme. Gjithmonë përpara shfaqjes mua më lind dëshira të shkoj në shtëpi. Ta praktikisësh. Dhe shkon gjithmonë mbas shfaqjes. Po sigurisht, po se një herë do iki në shtëpi, se zoni rrugëve, po e kam fjalën në ndryshim ndoshta nga kolegë tjerë. Disa e kanë me ndërteme, domethënë zjerin, domethënë disa të tjerë nervozohen, bëhen shumë nervoz, agresiv. Kurse unë e kam kështu këtë tensionin, ja vëmë një tension, këtë lloj ndjesie. Por me kalimin e kohës kam kultivuar tek vetja një lloj qetësie, një lloj sigurie, sepse mendoj që është një moment i cili me kalimin e kohës duhet të ka përcyer. Sigurisht. Kujtova për diçka të cilën nuk ka lidhje fare me qetësinë, ka lidhje me një lloj agitimi të tepruar, po që fillon edhe vërtet, ngre zërin, çdo batutë thotë hedh tutje, edhe nëse do thotë më jep një facolet, thotë më jep një facolet dhe i drejtohet atij andej. Kjo gjë më është zakonisht shumë dhe duhet largohem nga vendikrimi, se ndryshe nuk e përballoj dot. E kam edhe këtë, po gjithsesi nuk është ndjesie negative, do thoya. Është nervozizmi kjo, ja. Është ndjesi pozitive sepse në thelb ka të bëjë me përgjegjësinë që ke përpara se të dalësh përpara publikut. Dhe mendoj që sa më të forta kesh këtë ndjesi, aq më e madhe është edhe përgjegjësia që ke dhe aq më shumë tensionohesh. Aq më i madh është edhe fokusimi për të bërë më të mirën, kështu që besoj që ka të bëjë edhe me ju përpara se të filloni një emision. Nuk e di në radio më shumë apo në televizion. Në radio është pak më qetë, ke momente dhe ke të gjithë kohën e dur për ta menduar çfarë do thuash. Kamera pastaj. Se i ke marrë me kaq frikë, kamera nuk të ha. Biles më duket shumë e familiarizuar. E kam përshtypjen që e ke. Si ka një formë dinozauri po ta vësh re. Po e ka. Ashtu formë ka në fakt. Po është e ëmbël, është dinosauri i ëmbël. Është për Romirin? Po për Romirin. Pyetja. Sigurisht. Okej. Ja, po mirë po marrë. Mirë po marrë. Atëherë, pyetja e radhës, Suela, është një pyetje për çdo heshtje në vend të përgjigjeve. Për të gjitha heshtjet që ka patur Suela, dhe ti ke pritur një përgjigje dhe nuk të është dhënë. Tani ke rastin t'ja bëkshat pyetje, Romir. Duhet ishim në radio, Romir. Duhet ishim në radio. S'di që të them, ka... Unë do thoja shumë po t'isha në vendin tënë. Sigurisht. Po pse, nga e diti këtë? Sepse në njerëzit kur duam të shmangim gjëra, zakonisht heshtim. Ose i themi të gjitha me heshtje. E kuptoj. Tani do t'a thyesh ti këtë heshtje. Në fakt, në jetën e çift ka pasur momente, ne kemi pasur momente të tilla, rrallë, po kur jemi pasur, kur situash jemi grindur për diçka, po ku diun, në të cilat unë me tipin që kam, gjithmonë i zgjidh duke heshtur. Po u dash ka ndryshuar vendi pyetjes. Okej. Edhe e bukra në tilla e bukra në këto raste ka qenë që heshtjes time i është përgjigjur dhe Suela me heshtje dhe jemi marrë vesh edhe kemi heshtur. Ka pasur raste kemi heshtur edhe ku diun 2 ditë me heshtje komplet. Po si merren vesh burrë e grua kur heshtin për 2 ditë? Detyrat bëhen. Kur duan, përveç detyrat bëhen të gjitha. Shikotash. Me heshtje. E dikush është e bukur e kësaj, që unë dhe Suela në fakt më shumë merremi vesh në heshtje se sa duke folur. Çfarë i tha njëri tjetrit tani në heshtje? Tani i thamë mos i trego për atë rastin e fundit. Së tash e te prova. Në heshtjen time unë tash e te prova. Vërtet, e kemi këtë lloj lidhje, domethënë, jo me heshtje, po ndoshta pa filluar akoma, pa i thënë, po mirë, po
u bë kjo. Unë besoj... Një lloj Tani duhet jesh i sinqertë dhe duhet ta pranosh, që ajo që të lexoj më shumë në heshtje ja mund. Është e vërtetë. Është e vërtetë. Ja, ndodh shumë shpesh. Unë tani po hesht. Po ju kuptoj. Ndodh shumë shpesh që ky hap gojën për të diçka dhe unë e di se çfarë do thotë dhe i kthej përgjigjen asaj që do thotë. Edhe këtu më po ku e di ti çfarë do të pyesja unë? Po mirë. Duke qenë të dy aktor, a mundeni të improvizoni një moment të shkurtër kur duhet të merreni vesh për drekën, po në heshtje për këtë? Në heshtje mundet ta improvizoni këtë pjesën. Se di, se... Ju atë diçka dhe s'ka gjë. Drekën sot ja kemi vënë emrin apo? Romiri pas emisionit shkon ke dentisti, është problemi zgjidhur për Suelën. Sigurisht. Po kjo pjesa me heshtje që njëri nga ju pret haj, s'ka asgjë, të gatuar. Ja ta shijojmë të shfaqet tuaj. Më thënë drejtën, neve heshtja nuk para na kap ke ky momenti para se të ham. Ku ju ka por, Romir? Po na kap ka momente tjera, ka pyetje për shembull që çfarë ka për të ngrënë edhe ka përgjigje. Dhe dihet, domethënë vazhdon vazhdimi, nuk ka... Mund të hapet frigoriferi. Romir e hap shumë rrallë. Shumë rrallë, më thënë... Ndonjëherë edhe hap. Shumë rrallë. Se nuk gatuan asnjëherë? Jo. Nuk gatuaj dhe jo vetëm frigoriferin, po në përgjithësi edhe... Lavatricen... Të gjitha këto elektroshtëpiakët nuk di ku është butoni që hapet fare. Nuk di ku mbahen lugët, ku... Lugët i di, ja ka mësuar më në fund. Mas 15 vjetësh martesë. Po, par dje ma mësoj. Sa kurios dhe jam të di, si mund t'jam mësosh Romirit ku mbahen lugët në atë shtëpi? Po pasi atua një herë dhe haron. Pasi atua dhe herë në dytë dhe haron. Këto ngrihet toni i të thënurit edhe fiksohet ajo. Dashi pa dashi, tak. E kemi dhe kuzhina pak të madhe, është gati 6 metra. Ty është problemi, Romir. Nuk e gjenë dot, ece. Ka shumë rafte, shumë sirtar, shumë kanate dhe unë, me thënë drejtën, sinqerisht, nga njerë nuk e, qofse më kërkon diçka, ku di unë, ka diçka në përduar dhe thotë, ma kapi qik hinkën se më duhet që të hinkën. Wow! Se nuk është mirë të themi të gjitha, kështu që lëmë të gjëra pa. Vetëm hinkën. Nuk fola për gjëra. Çfarë duhet kuptoju me gjëra tjera? Që Romir nuk i di fare ku janë. Po pra kryesisht këto. Përveç stendeve, çfarë nuk di Romiri? Nuk të bëj dot listë, disa i gjatë lista. Çfarë nuk di Romiri se çfarë ndodh në atë shtëpi, çfarë tjetër? Jo, Romir praktikisht i di të gjitha çfarë ndodh. Problemi është që mi ka varur mua të gjitha. Se kthem pyetjen mbrapshti që kur Suela kërkon një dokument. Po ka diçka që e di vetëm Romiri në atë shtëpi. Letrat në shtëpinë tonë, ku janë letrat, i di vetëm Romiri. Por dyshoj nëse dhe Romiri e di mirë, po... Një tekst, një dokument, një letër... Gjithçka që ka të bëj, po, me letrat, unë as pasaportën time nuk e di ku e ka. Kujtohet në njerë për shumë, shiko, më duhet për nesër filan gjë. Një filan gjë që unë mund të kem kapur për herë të fundit para 20 vjetësh, por ama e mbaj mend se ku e kam lënë. Se vetëm unë i mbaj mend. Me qëra fjala po e them publikisht që të paktën ta dinë të gjithë, tapinë e shtëpisë nuk e dim ku e kemi. E di Romiri, po e di vetëm Romiri, kështu që nuk e di Suela ku e ka, se unë e di ku e kam. Ka përshtypjen që duhet marr pak informacion, por ka një pyetje aty ku është tapia e shtëpisë. Se e the në shumës të që nuk e dim ku është, nuk e di Suela. Po, në lidhje me letrat, po. A e kemi, është puna e asaj shprehjes që dolëm, kemi dalë nga shtëpia të dy dhe më merr telefon dhe më thotë, më duket se kemi lënë gjellën në zjarr. Se ma thua shumës. Duhet ta them sepse e them shumës, se s'ja kam thënë asnjëherë. E them shumës që të mbash përgjegjësi edhe ti për gjellën e lënë në zjarr nga ana ime, okay? Duhet ndar përgjegjësia. E kemi lënë gjellën në zjarr, të kam prekur gjë me dorë. Dhe prapë është çështje butonash. Sigurisht. Prapë është çështje që unë kthehem dhe e fik sobën dhe i them e fikëm sobën. Neve. Nuk është gjithmonë kështu. Kthehem edhe unë ndonjëherë, po. Nuk kam nevojë ta ndaj atë përgjegjësi. Aty pyes prap ku i lini lekët? Lekët. Lekët në shtëpinë tonë. Lekët të dy nuk i mbajmë mend ku i kemi lënë. Po lekët është vetëm gjë që të dy nuk i mbajmë mend ku i kemi lënë. Ne nuk mbajmë lekë në shtëpi. Ne nuk kemi aq shumë lekë sa për të fshehur në shtëpi. Dyshekun e kemi të siguruar për çdo njeri që po e shef tani. Nuk ka asnjë kokër leku poshtë dyshekut, as po shes. Nuk është kaq e thjeshtë. Jo, shiko, ta të shpjegoj unë. Mirë. Po ta shpjegoj unë. Të dy ne
funksionojnë për shpenzimet e ditës, për blerje, për gjëra, dhe për gjëra që bëjmë plan dhe që kushtojnë diçka më shumë, funksionojnë me kartë, si gjithë bota. Domethënë nuk mbajmë më shumë se ç'duhet në shtëpi. E qartë. Të reqim aq sa ç'na duhet. Si ja vlen të hysh nga shtëpia juaj nga balkoni? Këtë po thoni? Jo. Nga balkoni shtëpisë tonë nuk ka shans me hyp sepse ne kemi shtëpinë kat 10 për atë punë, po shansi gjendet, por thjesht dëshgënjehet shumë edhe sa të mundojmë ndonjëri që mund të bjerë dhe nga kati 10 edhe të zgënjehet aq shumë nuk ja vlen fare. Është koha për Suelën? Për një fish? Për një fish, gjithmonë? Fish, ja mora zgjata këta. Mirë, aty nga njerë për rastin që nuk do e vije dorë në zjarr për të. Për Romirin, a? Sa e bukur ishte kjo pjesa. Ne e bëm zjarrin për kaq shumë gjëra, Romiri, unë duhet të vras mendjen. Urimet më të mira për këto pyetje. S'më ka vajtur mendja fare për ndonjë pyetje të tillë. Duke vë dorë në zjarr. Ja kuptoj Romiri drejt. Shiko, mund të jetë gabim, por unë e kam vënë gjithë jetën dorë në zjarr për Romirin. E dëgjove Romir, edhe momentet kur ti nuk e prisje. Mbase ka ardhur momenti që mos ta vëmë më dorën në zjarr. Dëgjove kishe fjalën për pjesën e parë të përgjigjes apo për pjesën e dytë? Se pjesa e parë do të bëj një pyetje. Pjesa e parë e përgjigjes ishte mund ta kem gabim, por mund ta kem gabim se nuk bie dora në zjarr, tha. Tani ka një gjë që nuk do e vje dorë në zjarr. Ka diçka për cilën unë nuk e vë dorë në zjarr. Romiri, sa para ke shpenzuar me blerje koleksione? Koleksioni? Romiri është koleksionist? Është vetëm një gjë për të cilën nuk mund ta vë dorë në zjarr. Romir, çfarë koleksionon? Unë koleksionoj para. Të gjithë kompostilet të mundshme. Nga gjithë bota. Monedha dhe kartë monedha nga gjithë bota. Po? Dhe shpenzimi më i të mëshme shpesh. Shiko, atëre, se e kam thënë dhe herë tjetër, po e them. Që ta merrni vesh mirë. Unë jam një koleksionist gjysëm amator. Sepse një koleksionist profesionist e para... Çon edhe ndonjë lek në shtëpi, Suela. Jo, s'ka shanse. Nuk ka shanse. Një koleksionist profesionist është një njeri i cili shpenzon për të shtuar koleksionin e tij. Dhe unë me vedija të plot nuk shkoj drejt atij momenti, sepse nuk do ta kontrolloja dot veten. Sa tunduese është? Është shumë tunduese, por unë jam i lumtur që jam tek faza e gjysëm amatorit, koleksionistit gjysëm amator, në sensin që unë koleksionin tim e shtoj me variantin e shkëmbimit. Pra, nëse edhe ti e koleksionuese dhe ke diçka tepër, unë t'i jap atë që kam tepër, ti me atë që ke tepër. Shumë mirë. Por, nuk po përgjigjet, nuk është duke përgjigje. Që t'i përgjigjen Suelës, ka pasur raste diçka në vitit në 2012, kur Banka Shqiptare nxori një prerje me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, të cilën unë duhet u përpoqja ta kem në koleksionin tim, por fati ishte që prerja ishte në 3 metale, që është argjend dhe bronz, dhe unë bleva bronzin, sepse... Suela ishte të përbove. Unë po prisja që të kishe bler arin, Romir, isha shumë e lumtur që të ta kishe bler arin, se sot të kishim një investim në shtëpi. Ishte pak sa i shtrenjtë të themi, kështu që unë nuk e hyra fare asaj historie. Ja, pra që pas kam të drejtë që se kam vënë dorë në zjarr. Për këtë gjë. E pranoj publikisht që prerjen e 100 vjetorit të pavarësisë që nxori Banka Shqiptare, të prerjen e bronzit unë e bleva, e kam blerë. E futa në koleksion. Është shumë i kënaqur shteti shqiptar me ty, Romir. Shteti shqiptar në këtë rast do bënte mirë të investojë edhe te kjo pjesë, sepse numizmatika është një gjë shumë e mirë për gati edhe për turizmin është gjë shumë e mirë. Unë kam koleksione të shteteve rreth e qark nesh, ku di unë Sloveni, Hungarinë, Fetash, që i kanë gjithë setin e prerjes monedhave dhe kartë monedhave, të cilat i shesin për turizëm, kurse shteti ynë shqiptar, edhe kur hap ekspozitën me prerjet e monedhave dhe kartë monedhave në 100 vite e shtet, i mungon gjysma e koleksionit, nuk e ka fare shteti shqiptar, detyrohet shkoj të kërkoj koleksionistëve privat që t'i ekspozojnë, sepse
kështu si që jemi ne, domethënë me këtë shtetin tonë që fatkeqësisht shuka që gjithmonë duke hikë në drejtim të paditur, në këtë rast, edhe në këtë rast nuk e ka... Nuk bëjmë do të pyetje për ku ta vëmë dorën në zjarr për këtë shtesë. E lëm jashtë, më mirë jashtë emisionet se nuk... Për shtetin, po sigurisht. Me që po flisim për shtetin shqiptar. Shtetin shqiptar në këtë rast i bëjnë shumë nder koleksionusët privat. Shumë nder, sepse kanë në koleksionin e tyre, unë njoh sigurisht, nuk është se jemi shumë të afërt, kuptimin miq, po dihet që jemi antar të një klubit përbashkët, që janë shumë të investuar, sigurisht janë edhe pak më në mos. Ata blenë edhe monedat e argjendit, Suela. Edhe të Floririt. Edhe të Floririt, i blenë dikur në për... Edhe unë nuk është se do të avrisë mundje shumë në kushtet e tjera, po... Në për ankantet në për Amerikë, në eBay, ku dilën për etajë, më thënë, sepse ata e kanë... Në fakt e pasion. Se më duket se u keq kuptuam, unë adhuroj këtë pasion të Romirit, me thënë drejtën. Më duket një gjë e shkëlqyer dhe sidomos Romiri kur nuk është mirë, kur ka në shqetësim, kur ka në mungesë. Hajde blim dhe një monedh. Jo, është pjesë e tij. Ai e gjen, mund të hapi ato dhe mund të humbasi atje një javë, 2 javë, 3 javë. Po mos ta luaj unë Romiri, duhet lëvizim. Mos exagjeroj kaq shumë se po mendojnë njerëzit Romiri që ri 3 javë që duke parë koleksion. Jo, është, okay. Ka një të vërtet që në momentet që unë vërtet jam i stresuar kur merrem me hap pak koleksionin tim, sikur harohem. Edhe unë e lë të qetë, të them të drejtën, nuk jam e grindur. Nuk jam e grindur. Nuk jam e grindur që t'ja prish atë qetësinë. Nuk është e grindur. Vetëm për koleksionin? Nuk është e grindur? Ja, do ta vazhdon të vetë fjalim, po. Është njeri i grindur, Suela, në përgjithësi. Më i grindur jam unë. O, sot i madh. Unë jam i grindur. Edhe ti që se vje do dorë në zjarë për Romir. Sinqert, më besosh, shumë sinqert në këtë. Do ta besojmë të sinqeritetin? Po. Jam aq i grindur sa që shumë shpesh Suela ka filluar të më thotë, o zot si do bëhesh sikur të plakesh. Mendoj që tash je kështu. Si je kur grindesh, Romir? Çe do. Nuk di. Zihem edhe me rrobat e mia, sepse jam ndonjëherë kur nervozohem shumë e nxjerr e shfryj mlefin duke u grindur. Romir, si mund të grindesh ti me këtë bluzë që ke veshur sot? A mundesh të improvizosh 3 fjali në këtë jetë? Me të grindem për ngjyrën gurkalit të bluzës apo për... Pse jo? Edhe për dyshrita të bardhë. Se di, kam filluar të grindem për shëndetin për shumë, kam filluar, nuk e di... Ti grindesh me barkun tënd? Po, me barkun, më është bërë... Qa i thua barkut? Po, që ti them barkut tonë, unë kur s'kam qenë në... Se s'ke shumë bark, tani? Kur s'kam qenë në tillë situatë, nuk... është shumë, është pak, unë nuk kam pasur bark një jetë, në kupton, kështu që... Ka vetëm 4 ose 5 vjetë që... Dhe, me thënë drejtën, mos më ngacmo se boll grindem gjithë ditën me shëndetin tim, mos më detyro të grindem edhe këtu. Po barku jot nuk është i dëgjuar? Barku im shpresoj që se shpejti të filloj palestrën. Edhe u zgjidh. Për shembull që unë luz vazhdimisht. Po, edhe në këtë pikë Suela është shumë e grindur me mua. Kemi blerë dhe tutat që... Po goxha stimul. Kemi bërë një investim, kemi blerë tutat, se më thoshte nuk shkojmë palestrë se s'kam tutat mira. Blem dhe tutat e mira, prapë nuk shkoj palestrë. Vërtet s'po i gjej momentin. Është një moment që sa të filloj gjëja, por... Le të shpresojmë që pas emisionit direkt. S'është më ndëshkëm ke dentisti. Ose pas dentistit ndoshta po pse. Si sillesh me dentistët zakonisht? Si është ajo pjesa te dentisti? Është e frikshme? Dikur i kam pasur frikë. Kurse tani që jam pak më i rritur, në momentin që merret dentista me mua, unë sjell ndërmend atë filmin me Mr. Bean, që është ke dentisti. Edhe harohem mbas duke kujtuar atë moment dhe nuk kam probleme. Suela, po momenti jot më i sikletshëm në raport me ndonjë profesion të caktuar, me elektricist për shembull, hidraulik? Romirit, po mendon apo? Jo, Romir e zgjidhi me dentistin. Për dentisten. Ti ke ndonjë kështu ndonjë profesion që më duket se që nga këndi të vërtetave, mund t'ju them për shembull që në shtëpinë time çfarë janë hidraulik, murator, ndërtues, elektricist, i marr në telefon unë, i pres unë. I them unë se çfarë është prishur, është një gjë, nëse ka ndonjë gjë që më heq shtrurin, domethënë marrëdhënien tonë, është pikërisht kjo, që duhet i marr unë ustallarët në telefon dhe të merrem unë me ta. Ti humbe një vështrim në bishtë të syrit Romirit. Ashtu. Tani, për çështje kohe... Vetëm atë që merret me larjen e tapeteve marrun në telefon.
E pa, të janë shumë të zeqëm. Po, biles edhe ke celulari im e kam shkruar me nxitim Larita Petish. Edhe më gjallë si emër femre, ndërkohë që është Larita Petish. Po. Për çështje kohe, miqtë mi, unë zgjedh vetëm një pyetje të fundit për juve. Një pyetje për frikën më të madhe që Suela ka. Mund ta pyesësh Suelën për frikën më të madhe që ka? Kush është frika jote më e madhe që ka? Është. Dhe këtu thuan të gjitha. Kam një frikë të madhe. Që është? E kam një frikë të madhe që pa më ardhur momenti do të ngelem pas sy, pa vesh, edhe pa këmbë. Shumë e kam një frikshme. fobi. Po. Romir, e mendoje këtë frikë të Suelës? Jo. Po frika jote më e madhe? S'kam frikun. I çfarë fare? S'kam unë as frikë të madhe, as frikë të vogël. Fare. Romir përkundra, Është 3 metra. Romir thotë që do jetoj 120, 30, 40 vjeç. O zonë sa bukur. Bukur? Shumë bukur. 170 është. Është numri i fatit. 170 Romir. Se dia e kam do 170 që po bëjë 150. E ke planifikuar. E kam planifikuar, po. E di që do fahem, por do rroj direkt. Të ngjash si një lis me dek të larta. Ore do më ngulin me gozë dëmur. Suela si një gjë e bukur me kaçurela. Ishte shumë kënaqësi që ju pata sot në studio. Edhe për ne. Do të ju mirëpres në radio për një moment tjetër, për një emocion tjetër, por kur koha të jetë, kur ju ta ndjeni atë tiktakun brenda vetes. Nuk më fare me kohën, e qartë. Unë e shijova shumë edhe faleminderit shumë për bisedën e shumë kënaqësi në radio kështu jetë, do themi gjëra të vërteta. Sigurisht në radio, patjetër të gjitha me dritën figur vetëm ne. Do kem një falënderim, një përshëndetje për fëmijët tuaj, Kaltrën dhe Hermesin. Hermesin e kemi pas Quintash. Do t'i dërgoj një puthje të veçantë. Faleminderit. Kaltrës gjithashtu, kënaqësi që erdhet në këtë studio, tani do t'jemi gati për të bërë lajme portalesh, vetëm pas pak sekondash kur kamerat jem fikur. Do të botohet ky emision shumë shpejt në Gazeta Shqiptare online, gjithashtu në ndiqni në balkanue.com, në Radio Shqiptare në 97 FM. Kjo mbi të gjithë është dashuria më e madhe. Përshëndetje.